Nga 7 fshatra që ka komuna Pustec në Korç, 5 prej tyre lagen nga ujrat e liqenit të Prespes. Nëse kjo vendosje gjeografike do të ishte në një tjetër vend, do të ishte një destinacion turistik për pushuesit, që do të cilte të ardhurat për banorët e zonës. Por në Shqipëri, ky vend i pasur është lënë jashtë çdo plani zhvillimor. Banorët janë drejtuar bujqësisë e blegtorisë pasi për turizmin nuk ka asnjë investim. Me bujqësi dhe blegtori. Kjo është puna atë parë që jeton fshati. Po me turizëm smerreni? A jo, jo. Po pse? E po pse, duhet të i vensosh, pa që të meresh. Kjo tabel në hyrje të fshatrave të komunës Pustec, tregon se shumë pranë është plazhi i Zaroshkës, vetëm 30 km larg qytetit të Korçës. Ndodhëm në fshatin Zaroshk dhe do të kërkojmë për të shkuar në plazhin e këtij fshatit, i cili është i vetmi pothuajse në të gjithë vijën liqenore të komunës së Pustecit. Megjithatë, për shkuar në këtë plazh të vogël, do të ecim rrugë e pa rrugë. Pasi mbrin në plazhin e Zaroshkës, me shumë mundim konstaton se ai vetëm emrin e ka të tillë. Kallamishtet kanë mbuluar gjithçka pa lënë hapësira për pushuesit e pakët që kanë mbetur kësaj zone. Këtu ne rrim zgjedhëm një vend që është vendi pastër kështu. Po këtu tani s'ka ndryshim nga lopët, pse mos edhe lopët aty më ata janë. E vetmja nism që është marrë nga Teodor Drini për krijimin e një plazhi me rër të sjell nga vende të tjera pranë plazhit të Zaroshkës në fshatin Pojan, është ndaluar nga komuna pasi nuk ishte marrë leje. Më imagjinoj tërë të fshatra e këta njerës që rinë për gurëri. Ta shi se bën komuna e bëjmë neve, komuna qarë sikletika që ne po bëjmë këta. Në pa mundësi për të bërë plazh në këto zonat të ralla, për nga bukurit natyrore, vizitorët vinë në Zaroshk vetëm për të shijuar kulinarin dhe specialitetin e veçantë të tavës me krap. Shumica për të krapi, se liqeni është që ki ndotur, jo i ndotur, po s'ka vendor. Zaroshka i ka të gjitha të bukurat mira, po mbi të gjitha është tava. Natyra. Kurse për natyrën e ka bukurin në vetë vete. Për plazhin nuk është vendor. Unë shumë vi për të ngrenë një tavë krapi, se për të ularës s'ka ambjent, nuk është i papastër, liqeni është gjithë kalamishte, i papastruar, s'ka rerë. Për një tavë krapi, se për të ularë nuk ka vend. Komuna Pustec në vazhdimësi ka bërë të ditur se nuk ka fonde për pastrimin e kalamishteve në liqen, pasi ky është një proces që buxhetin nuk e përballon.